është vënë më ngosh. Poezi nga Ilirian Zhupa. Më mungojnë shumë gjëra, por ti më mungon e para. Rruga më shtyn me bryllë, sikur të më nxjerrë në skaj, atje në kustola. Arrin ulur ca pleqë me fytyra të bardha dhe të gjitha fytyra të ngjajnë. Unë ku të shkoj? Unë këtë ndjek? Unë kujt t'i flas? Shkoj në biblioteka dhe librat më krusin nga dashuria. Ndjek fluturimin e shtërgjve dhe në qiell më pikturohet një vajzë. Flas me një që se njoh dhe zdi se ç'thon fjalët e mia. O, po i kam të gjitha e prapë më mungojnë, më praktisi. Zjarri përfullon brënda gjoksit. Ngrohem shumë në të, po joti. Udhët ku shkoj përfundojnë pikërisht atje ku nisin. Sytë më erën nga pritja, sa si quaj do të sy. Pi një kafe me shokët. Dajmi, ato vrapojnë të dashurat e tyre, mbështesin kokat mbi supe, po shpërisin, pastrojnë shpirtin nga bryma. Po unë, çfarë të bëj? Vite vetë vetja, mbështes kokën në horizontet e grirëve, po shpëris gjerë në thirja dhe me merat fryma. Pas të gjitha këtyreve shkruaj, e të shkruaj vargje, qëli më bëhet i kaltë. Mosha më ndihet e bukur, nata më mbushet me yje. Këndoj dashurin që e kam dhe se kam, por e gjej të brisht e të madhe. E ndihem demiurg dhe prej dashurive. Është vënë të më ngosh, e dashura ime.